depozita më rëndësishme në Bankën Qëndrore të Kosovës nga mërkura do të udhëhiqet nga një ushtrues detyre, Bordi i BÇK-së. Ka vendosur që në krye të këtij institucioni ta vendos të parin e tij Bashkim Nurbojën. Bordi i Bankës Qëndrore, në mbledhjen e mbajtur me 29 mars 2023, në pajtim me nenin 46 të ligjit numër 03 thye për L, viz 209, për Bankën Qëndrore të Republikës së Kosovës, mori vendim që posti i guvernatorit të merret përkohësisht nga kryetari i bordit të Bankës Qëndrore, ndërsa dy antarët, jo ekzekutiv, të bordit të Bankës Qëndrore, do të marrin përkohësisht postet e zëvendës guvernatorëve. Deputetë të opozitës kanë fajsuar mazhurancën për mos zgjedhjen në kohë të guvernatorit të ri, ndërsa nga opozita kanë thënë se për procesin e rekrutimit të guvernatorit të ri u janë dashur informacione shtesë. Gjithçka këtu në këtë situatë është e mundur për shkak që faktorët determinues janë ata që e kanë prunë situatën këtu, pra mazhuranca. Mazhuranca e kanë dorë, numrat i ka dhe ajo vendosë. Njëjtë ka vepruar me trustin. Rrethonat dhe dokumentacioni për cilur nuk ka qenë mjaftushëm për Komisionin për Bugjet, ndaj kemi kërkuar informacione shtesë në mënyrë që të jemi sa më korrekt karshi procesit të realizuar. Njohës të ekonomisë kanë ngritur shqetësime për zvarritjen e emrimit të barzve të institucioneve. Sot është afati i fundit që kur guvernatori dhe duhet të merrte detyrën, mirë po, po shumë që ka vonesa, po krijohet një praktikë jo e mirë të emrimi njerëz ose barzve të institucioneve kryesore. Ta zëm kemi vonesa në emrimin e kryetarit të gjykatës, kemi vonesa në emrimin e bordit të trustit, tash vonesa në BÇK. Antarë të Komisionit Parlamentar për Bugjet nuk e kam përjashuar mundësin që procesi për zgjedhjen e guvernatorit të ri të kthehet në pikën zero.